Channel One ndjekët investigimit për abuzimin me mbetjet e rrezikshme farmaceutike të hedhura në afërsitë të liçenit të Bovillës në Tiranë, kërkoi sërish informacion në Ministrinë e Mjedisit për procedurat që ndiqen për razgjësimin e tyre, por autoritetet mjedisore ende nuk kanë asnjë përgjigje, ndërkohë që edhe komuna Zallherë ju ka kërkuar ndihmë për të zhvendosur mbetjet farmaceutike në një zonë razgjësimi. Channel One mësoi ndërkohë se në Shqipëri vetëm një kompani është licencuar për razgjësimin e mbetjeve farmaceutike në hulumtim të kësaj historie. Channel One bëri përpjekje për të kontaktuar me përfaqësuesit e shoqërisë Polieco Albania, e autorizuar për eksportin e mbetjeve farmaceutike dhe azgjësimin e tyre në Greqi, por dyshohet se filiali i firmës në Shqipëri ka dhënë adresë të rreme në qendrën kombëtare të regjistrimit. Po të takoj diku jam për të Polieco. Jo, sepse për Polieco. Se të poshtë në recepcion. Unë kërkoj një kompani Polieco. Kjo është për mbetje farmaceutike. Jo. Po mos është më ndonjë kat tjetër dhe thjesht është ndonjë nga ta rrezë e katit? Kat 0 ku jemi, deri në katin e 3 të katë sa pa. Kat 4 të është zyrën avokatirë. Kat 5, si kurse edhe e të kom 5 zyrën marimore. Ka një zyrë të veçantë, 56, që ka gjëra marketing, shka lidhe fakta të farmaceutike. Këtu dhe me thënë në është sigur që nuk e kam. Në këto kushte, gazetarët e Channel One u interesuan në zyrat qendrore të Polieco në Greqi për të marrë informacion për procesin azgjësimit të mbetjeve farmaceutike që eksportohen nga Shqipëria. Kyrios Janis? Ne? Apo tineteria Polieco? Ne? E kuj me dimosiografos apo të Channel TV Albania, Channel ne? One. I treta në të sparëm mja sinendeksi. Po të borëm në t'i kanë më? E kitakse, e ku me të në ladha fëtë të stikëmi. Për të hedhur dritë mbi abuzimin e mundshëm me mbetjet farmaceutike që hidhen në zonat të banuara dhe afër burimeve ujore, Channel One kërkoi informacion edhe në drejtorinë e përgjithshme të doganave. Por prej afro një muaj, drejtoria e përgjithshme e doganave zvarrit dhënien e informacionit, duke hedhur dyshime se dikush po përpiqet të bllokojë informacionin rreth këtij hetimi gazetaresk që denoncoi skandalin me mbetjet farmaceutike që hidhen pranë burimeve ujore dhe tokave të mbjella, duke vënë në rrezik serioz shëndetin e popullatës.